Përshëndetje në zënës të dashur. Unë jam mësuesja Eliza Dibrani dhe për ju sot kemi përgatitur një orë mësimore në lëndën matematik për klasën e dytë. Përmes kësaj ore, dëshirojmë që të mësojmë si duhet të gjejmë vlerën numerike të shprejjeve shkronjore për vlerat të caktuara të ndryshoreve. Njësia mësimore, shprejjet shkronjore. Shprejjet shkronjore. Si që po e shini, para jush kemi vendosur disa numra të cilat 2 nga 2 janë të lidur me zvete për mes simboleve matematikore. Te e para, 12 plus 4. Pra, numri 12 dhe 4 janë të lidura me zvete me simbolin e mbledhjes. Pastaj e kemi numrin 32 dhe 9, të cilët me zvete janë të lidura me simbolin e zbritjes. Numri 8 dhe 5 janë të lidura me shumëzim, dhe 36 dhe 9 janë të lidura për mes simbolit të pjestimit. Numrat e lidhur me shenjën e mbledhjes, zbritjes, shumëzimit dhe pjestimit quhen shprehje numerike. Por në rastet kur kemi lidhje të këtila, si që është për shembull, A plus 12, shkronjë plus numër, pastaj B minus 18, X herë 4, apo N pjestu për 8, atëherë kemi këtë regull, shkronjat dhe numrat e lidhur me shenjen e mbledhjes, zbritjes, shumëzimit dhe pjestimit, quhen shprehje shkronjore. Nëse themi një numër rritet për 4 herë, e shënojmë. Në herë 4. Pse në herë 4? Sepse ne themi që një numër rritet, po nuk e dim cili numër, dhe numrin që nuk e dim e shënojmë me shkronjë. Në rastin tonë kemi shënu me shkronjën në. E rrisim për 4 herë. Pra kjo ndryshe quhet në matematikë shprehje shkronjore. Nëse themi numrin 72, e ndajmë në disa pjesë, herësi do të jetë 9. Po e shohim që ne e kemi të dhënë numrin 72, nuk e dim në sa pjesë do të ndajmë, dhe herësi po e dim që do të jetë numrin 9. Dhe këtë simbolikisht e paraqesim 72 pjestu A është e barabart me 9. Pra në këtë rast, të panjohurën e kemi shënu me A. Shpreja 72 pjestu A është e barabart me 9, quhet ekuacion, për arsye se në vete ka një të panjohur, dhe e panjohura quhet ndryshorja. Shembuj. Gjej vlerën e shprehjeve shkronjore. N plus 18, nëse N është e barabart me 28. Neve në mbete tash që në vend të shkronjës N, të vendosim numri 28 dhe pastaj të realizojmë mbledhjen. Si që shembulli, 28 plus 18 është e barabart me 26. Marim një shembull tjetër. 78 minus e, nëse e është 34, këtë do t'a zgjidhim në këtë mënyrë. 78 minus 34 është e barabart me 24. Rasti tjetër. D herë 3, nëse d është 6. Atëherë, 3 herë 6 është e barabart me 18. F pjestu për 4. Nëse F është 36, atëherë vlera e kësaj shprehje do të jetë 36 pjestu për 4 është e barabart me 9. Siç po e shihni, kemi marrë shkronja të ndryshme për t'ju tregu juve
se këtu mund të merrni shkronja të ndryshme, pra nuk jemi të kufizuar me vetëm 1, 2 apo 3 shkronja. Shembull. Në mëngjes, Hana bleu disa lapsa. Siç po e sheni, ne nuk e dim sa lapsa i ka ble Hana në mëngjes. Më vonë, ajo bleu edhe 4 herë më shumë lapsa. Në këtë detyr, po e dim se më kur doli herën tjetër, ajo bleu 4 herë më shumë lapsa. Me qenë se nuk po e dim sa lapsa bleu Hana në fillim, disa lapsa po i shënoj me A. Kur doli, tham bleu 4 herë më shumë, A herë 4. Nëse A është e barabart me 5, pra nëse Hana në mëngjes ka bler 5 lapsa, atëherë 5 herë 4 është e barabart me 20. Dhe shohim se Hana bleu 20 lapsa. Të shohim edhe një shembull. Nana kishte disa ëmbëlsira, pra nuk po e dim sa ëmbëlsira i ka pasur ajo. Ajo dëshironte që ëmbëlsirat i ndante në 3 pjesë të barabarta për fëmijët e saj. Numrin e ëmbëlsirave që ne nuk po e dim, po e shënojmë me T. Me qenë se ajo dëshironte që t'i ndante në 3 pjesë, ndarjen ne e shënojmë me pjestim, pra T pjestu për 3. Nëse T është e barabart me 27, atëherë 27 pjestu për 3 është e barabart me 9. Pra, se cili fëmi mori nga 9 ëmbëlsira. Detyrë shtëpije do të punoni këto detyra të dhëna në ekranet e juja. Gjej vlerën e shprejeve shkronjore. A plus 29 nëse A është 27. B plus 16 nëse B është 66. 54 minus N nëse për N është e barabart me 38. 93 minus X nëse X është 55. P herë 8 nëse P është e barabart me 9. K herë 6 nëse për K është e barabart me 7. X pjestu me 7 nëse X është 56. Dhe N pjestu për 5 nëse për N është 45. Pra detyra juaja është që të gjeni vlerën e shprehjeve shkronjore duke zëvendësuar me vlerat e ndryshoreve që i kemi dhënë në këtë anë. Punë të mbarë dhe suksese. Miru pafshim.